Mirëmëngjes të dashur miq, mirë se vini në mëngjes në dritare, në mëngjesin ton të përditshëm që nisim së bashku me shumë optimizëm dhe pozitivitet. Çdo ditë në orën 9 jemi live stream në YouTube edhe në Facebook. Për të gjitha temat tona interesante që ne trajtojmë dhe me të ftuar të ndryshëm, ju gjithashtu mund të komentoni në momentin që shikoni live, mund të shkruani dhe komente në Facebook dhe komentet më interesante që ju bëni do të lexohen. Si çdo ditë ne normalisht ju update-ojmë me aktualitetin, le të themi aktualitetin në via të përgjithshme, sepse të gjitha lajmet që neve kemi dhe bëjmë për ju i keni në portalin ton dhe i gjeni në portalin ton dritare.net. Për të asaj pjese, sot vazhdon të jetë një kohë fantastike. Sot vazhdon të jetë një kohë shumë e bukur, diell, energji e mirë kudo, nuk e di mua, nuk më besoj që jemi pothuajse në mes të shtatorit dhe kjo kohë është kaq e bukur, nuk e di kur do fillojnë shirat, po inshallah sa më vonë që ne ta shijojmë më shumë këtë pjesë. Madje dje, siç e thamë edhe tek horoskopi i motit, ka qenë dita më e nxehtë e vitit dhe ishte praktikisht sikur të ishte mes i gushtit, në Tiranë ishte një vap dhe sa mirë ato që ndoshta kanë pasur mundësinë që të shkojnë në plazhe dhe të marrin ca rreze, sepse normalisht kur je në punë është ka aq kohë mirë le të themi që nuk e ke atë energjinë e duhur. Gjithsesi, dje ishte një ditë shumë e rëndësishme, siç e dini të gjithë ju, kancelarja Angela Merkel bëri vizitën e saj të fundit si kancelare dhe zgjodhi pikërisht Shqipërinë. Ishte një nder në fakt, ishte një nga ngjarjet më interesante të kësaj kohe që ka ndodhur. Veshja e saj, siç ju të gjithë e pat, ishte një veshje ngjyrë blu. Ne të gjithë e njohim tashmë Angela Merkel dhe stilin e saj të veshjes, e cila zgjedh ngjyra të ndryshme, por le të themi ka të njëjtën mënyrë dhe të njëjtën kostume të veshjes. Normalisht ajo kishte zgjedhur pantallona të errëta dhe ngjyrën e kaltër, e cila i shkon shumë kancelares. Ishte u prit normalisht edhe nga të gjithë njerëzit përfshirë dhe kryeministrin Rama. Unë ndoqa më shumë dëshirë konferencën që ato patën. Rama i shprehu mirënjohjen kancelares Merkel për gjithë kontributin që ka dhënë jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Ballkanin perëndimor. Natyrisht ajo ka dhënë një kontribut dhe ai kryeministri Rama u shpreh që Ballkani nuk ka pasur një ndryshim të madh pra përpara dhe pas ndihmës dhe gjithë kontributit që Angela Merkel ka dhënë. Ajo është një person. Normalisht Rama është prehu që e kanë të shenjtë kohën si të gjithë gjermanët me orare dhe çdo gjë, por për te pjesës që ndoshta nuk janë shumë të ngrohtë në anë të fjalimeve, është prehu se është një person shumë i sinqert dhe ka bërë shumë për Shqipërinë dhe ka falendëruar për zemërsisht. Normalisht Rama bëri një koment që mua më pëlqeu shumë personalisht. Ai tha që pavarësisht se kjo është vizita e fundit e kancelares gjermane dhe ajo është shumë mirënjohës që ajo ka zgjedhur pikërisht Shqipërinë, që edhe në momentin që ajo nuk do jetë më kancelare, le të vinë në Shqipëri për të shijuar pak rrezet dhe klimën fantastike të Shqipërisë që ne kemi. Do të vazhdojmë me një lajm po ashtu interesant me ardhjen e Placido Domingo sot në Tiranë. Placido Domingo do vi sot në Tiranë bashkë me Ermonila Jahon, e cila është sopranoja e njohur shqiptare, për të performuar në lidhje me inaugurimin e teatrit të kombit, teatrit të operas dhe baletit. Teatrit të operas dhe baletit, ndjes. Normalisht Ermonila Jahon ne të gjithë e njohim, është sopranoja e famshme. Placido Domingo vetë personalisht ka bërë një status në Instagram, i cili ka shkruar se është shumë i lumtur që do të jetë sot për inaugurimin pra e teatrit të kombëtar të operas dhe baletit. Normalisht për sa i përket artit në Shqipëri, edhe pjesa do doja të preka pak ndoshta edhe pjesën e teatrit kombëtar, do doja të thoja që ne kemi një aktor shumë të mirë, kemi aktor fantastik që bën shfaqje teatrit të mrekullueshme. Nuk e di sa nga ju shikues e ndiqni teatrin dhe keni pasur rastin të shikoni shfaqje të ndryshme që aktorët shqiptarë, të cilët ndoshta edhe në kushte jo shumë të mira vinë dhe sjellin shfaqje fantastike. Normalisht duhet ta ndjekim. Për shkak të inaugurimit të teatrit, të operas dhe baletit, normalisht Enea po më thot në fakt se si dukem dhe po më thot që dukem mirë. Faleminderit Enea. Do vazhdojmë me lajmin tjetër.
Një gjë shumë e rëndësishme në fakt që doja t'ju thoja është në lidhje me presidentin Meta, i cili tashmë e dekretoi qeferinë e re Rama 3. Siç ne kemi thënë edhe këtu në mëngjesin dritare, gjithashtu edhe në aktualitetet e lajmit dritare.net, presidenti Rama, le të themi, bëri një kërkesë për SPAK dhe prokurorinë e përgjithshme për të vërtetuar nëse këto ministra ishin ndonjëri në hetim. Normalisht SPAK bëri të gjitha hetimet dhe i ktheu përgjigje presidentit Meta duke thënë se asgjëri nga ministrat nuk është në hetim. Kështu që ai vazhdoi me procedurën dhe e dekretoi qeferinë e re Rama 3. Do të kalojmë sërish në showbiz. Besoj që ju të gjithë e njihni modelin e famshme Emina Qunmulej. Modelja famshme ka pasur një karrierë jo vetëm të gjatë përsa i përket modës në gjithë Europën, ka punuar në Amerikë, ka punuar me të gjithë dizajnerët më të famshëm të momentit, por tashmë ajo ka disa vite që është rrequr sepse ka zgjedhur e temi, ka dhënë prioritet jetës familjare. Ajo ka pasur dy vajza dhe duke qenë se ka qenë shtatzanë dhe na gëzoi me lajmin duke thënë se ajo ka lindur një djalë dhe e ka ndarë me ne lajmin duke qenë se është shumë e lumtur. Edhe ajo ishte shprehur në një mënyrë shumë interesante, ndoshta duke përcjellë një mesazh, kishte thënë që të gjithë ardhjet e fëmijëve të mi në jetë kanë qenë një provë që ne nuk marrim atë që ne, le të themi, duam në momentin që duam, po jeta na surprizon dhe kjo është e bukura. Kjo është e bukura, është shprehur në fakt që ndoshta gjërat kur neve i kërkojmë nuk na vijnë fiks kur i duam, por duhet ta lëmë jetën të na surprizojë. Edhe është shprehur shumë e lumtur, duke shumë e lumtur në fakt, Emina për te pjesës që ka qenë një supermodele shumë e suksesshme, është dhe një mama shumë e përkushtuar. Unë personalisht e ndjek edhe në Instagram dhe në rrjetet sociale dhe gjithmonë për kujdeset, për të mos përmendur normalisht edhe faktin që ajo e ndihmon shumë Shqipërinë, siç edhe është pjesë organizatave të ndryshme për të dhënë kontributin e tyre. Ju urojmë jetë të gjatë djalit të Emina Qunmulajt dhe një kohë sa më të bukur dhe me sa më pak lodhje. Sepse dihet që normalisht me fëmijë të vegjël është nëna të gjitha që mund të ndjekin e din që ka dhe vështirësi. Ne do të kemi siklen, sepse më pas kemi një të ftuar që do jetë këtu pastaj me mua. Pas siklës jemi sërish bashkë.
kur i kthyem të dashur miq, normalisht siç unë ju përmenda, jemi me një të ftuar shumë speciale. Jam e sigurt që të gjithë ju e njihni, është një gazetare, influencer, blogere, bën le të themi kontributin, jep kontributin e saj në të gjitha ngjarjet sociale. Nuk kam nevojë sa prezantoj shumë sepse ju e njihni dhe unë jam shumë e lumtur personalisht që është këtu me mua. Të dashur miq, jam Olona Mustën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe audiencës. Është kënaqësi shera parë që jam tek dritare, kështu që tani si me këmbën e mbar. Kënaqësia është e jona. Shumë faleminderit që erdhët. Normalisht jemi me këtë periudhën le të themi post ver, post pushime, edhe doja të dija si ka qenë kjo ver për ju. Ishin pushime intensive? Si shkoi? Ka qenë ver shumë e bukur. Mbas verës vjetshme, post vera e parë post pandemi, ku ishim të kufizuar në lëvizje në pjesën më të madhe të kohës, këtë verë sikur u çliruan pak më shumë se na dha mundësia që të lëviznim jashtë, unë i dashuroj udhëtimet, nuk besoj se ka njerëz që nuk i dashuron, por unë them edhe si shigjetar që jam, i dashuroj dyfish më shumë. Kështu që pata mundësinë të lëvizja pak edhe jashtë Shqipërisë, gjë që më pëlqeu. Unë zjedh që pushimet, gjithmonë njerëzit më thonë që ua, prapë me pushimet i, unë nuk bëj pushime për shumë pushimet gjata 2 javore, sepse më rëzitem ashtu. Zjedh që pushimet i bëj 4-5 ditë të ndara dhe këshumë duket si kur pushoj më shumë edhe zjate në kohë gjatë gjithë verës, të tila ishin edhe pushimet. Me gjithë ka një gjithë keqe, që njerëzit shpesh nuk e kuptojnë dhe s'kanë sesi, se nuk janë brënda, asnjëherë nuk janë pushime absolute. Sepse për sa kohë un kam këtë në dorë, që këtu është puna, pra sot nuk kam një zyrë, un nuk kam një zyrë fizike. Zyra ime është këtu, puna ime është kjo, dhe kur jam me pushime, nëse un nuk e mbyll telefonin, më thonë që un asnjëherë nuk pushoj 100%. Bëhet ndonjëherë bezdishme dhe lodhshme, por këtë mos qajemi. Po. Absolutisht, në fakt është dhe pjesa ndoshta që ne zgjedhim të reklamojmë në Instagram që kur po pim një koktejl të mirë ose po ham diçka dhe ne e postojmë dhe nuk dihet ajo pjesa që ndoshta ke qenë 3 orë duke punuar dhe duke u marrë me gjitha projektet. Duke qenë se ju e prekët dhe si tim keni bërë pushime në Shqipëri dhe jashtë saj, nga opinioni juaj personal ku është më mirë dhe ku janë ato diferencat, le të themi? Unë prej vitesh më vjen keq e them këtë gjë, por pushimet e gjata i bëj jashtë Shqipërisë. Në Shqipëri zgjedh vetëm fundjavën, një të premte të shtunë të diel, sepse akoma nuk e kam gjetur atë rehatin e pushimit pak më të gjata në Shqipëri. Kështu që shërbimi nuk më pëlqen asnjëherë, nuk më mbush mendjen ajsa për të qëndruar më gjatë. Për plazhin mos flasim, se janë gjëra që dihen, që ne e kemi të mrekullueshëm, por nuk mjafton vetëm plazhi, sepse të duhen shumë faktorë të tjerë që ta bëjë një pushim të bukur edhe vërtet të kënaqshëm. Përveç fakti që, si që thash, duke qenë se i dashuroj udhëtimet, më pëlqen të njoh sa më shumë kultura, të vizitoj sa më shumë vende të reja dhe udhëtimet, unë e them shpesh herë dhe në Instagram, janë mënyra më e mirë për të mbushur shpirtin dhe për të hapur mendjen, sepse sa më shumë të udhëtosh, sa më shumë kultura të reja të njohësh, të njihesh me njerëz të rinj, të shikojnë se jo të gjithë mendojnë si ty, jo të gjithë kanë një mendësi si ty, vende ndryshme kanë pa diskutim kultura ndryshme, ajo që për ty mund tjetë tabu në një vënd tjetër është gjëja më e natyrshme në botë, pra nëse ato njerëzit që janë në Instagram edhe që a gjithë kohës komentojnë gjele me roba banje, po ku shkon me këto roba banje ka ishte vogle, apo të vini në një vënd jashtë që shikojnë që gratë rinde topless edhe nuk intereson fare, apo për të mos folë për plajët nudiste, nuk do t'i bëni këto komente. Pra, udhëtimet të ndihmojnë shumë. Shqipërinë e duam shumë, patjetër japim kontributin ton këtu. Turizmi është shumë i bukur, unë vjet e kam eksploruar pafund Shqipërinë, Bregdetin, Malin, vajta për herë të parë në Fethë dhe u dashurova, ishte udhëtimi më i bukur që bëra vjet, sepse na e krijoi mundësi këtë mundësi pandemia, por nëse ja lëron të dyja dhe Shqipërinë edhe vendet jashtë, atëherë është ideale. Është ideale. Unë flas shumë, bo. Është super. Jemi këtu për një bisedë të këndshme mëngjesit dhe është perfekt. Për sa i përket ushqimeve, unë e ndjeka Aulon edhe personalisht dhe besoj shumë nga ju e bëni, keni një lifestyle dhe ushqimi që, domethënë, gjatë ditit është i shëndetshëm, le të themi ka një orientim drejt të shëndetshmes. Për sa i përket pushimeve, abuzon, si është? Edhe pse ju kam parë që edhe, domethënë, bëni ushtrime edhe kur jeni me pushime, po. Le të themi si është kjo pjesa? Abuzoni pak? Po, abuzoj. Abuzoj edhe shumë krahasuar me atë që jam gjatë gjithë pjesës tjetër të vitit, por unë e them shpesh që nëse nuk do ishin këto abuzimet, atëherë realisht, atëherë të ushqyer i shëndetshëm do kthehej në një stres, në një siklet, sepse ti do t'i hiqje vetes kënaqësinë e mëkateve, thonë. Dhe të gjithë e dim që mëkatet, edhe pse nuk duhet bër, kur bëhen janë të mira, të shijshme, prandaj njerëzit i bëjnë. E njëjta gjë vlen edhe për ushqimin. Unë gjithmonë them, është mirë që gjatë gjithë vitit të ushqemi 80% shëndetshëm për trupin, sepse duhet të ushqejmë trupin shëndetshëm që
kemi mundësi të jemi me imunitet sa më të lartë, të të rezistojmë smundjeve, të luftojmë për këtë jetgjatësinë që të gjithë e duam dhe pastaj 20% që tjetër dozë do jetë një ushqim për shpirtin, një ushqim për zemrën, një ushqim që ti të kënaqesh, që vetëm me atë hamburgerin që e di që është i pashëndetshëm, po të shijon me atë picën, me ato ëmbëlsirat, kështu që unë vetësime këtë gjë ja lejoj kryesisht gjatë pushimeve që nuk pyes fare edhe ha çfarë të më dali përpara. E sa mirë në fakt po edhe jeni edhe disi justifikuar sepse në momentin që ti gjithë vitin ke investuar dhe ke bërë një lloj sakrifice për ta mbajtur trupin, ndoshta edhe ajo pjesa shijimit nuk të peshon shumë. Gjithashtu si edhe ti që edhe kur jam në pushime gjithmonë përpiqem që një ditë po, një ditë jo, unë të stërvitem, edhe këtë e kam shumë të rëndësishme. Disiplina është shumë e rëndësishme. Nuk e di nëse keni parë persona të tjerë që e bëjnë këtë gjë, është e vështirë të bësh. Unë personalisht nuk e kam bërë kurrë që të shkoj në plazh të bëj ushtrime, edhe pse do doja. Është diçka më e vështirë të bësh ushtrime në plazh sesa le të themi ku jeni në Tiranë. Patjetër që është. Do një forcë të madhe. Ti e përdor shumë fjalën, është pikërisht disiplina që çon edhe unë e kuptoj shumë mirë që jo kushdo mund ta bëj. Mund ta bëjmë vetëm ata që tashmë unë këtë e them edhe për mua nuk është më thjesht një pasion, është një profesion. Dhe e bëjnë ata që e kanë pjesë jetës së tyre, por mua është njësoj si të çohen mëngjes, të ha mëngjesin, të dalë në plazh, të marr vrym, është njësoj, është pjesë e ditës që unë do bëj stërvitjen. Kështu që e bëjnë këta njerëz, e bëjnë ata që i kanë punë një qëllim vetes. Unë njoh shumë vajza dhe gra, të cilat stërviten në forma ulonën dhe kur kanë vajtur me pushime, kanë ndjekur regjimin në mënyrë strikte, kanë bërë stërvitjen në mënyrë strikte sepse i kanë vënë vetes një qëllim. Dhe thelbi kjo është kur ti vendos vetes një qëllim, jo vetëm për stërvitjen, por çfarë do lloj gjëje në jetë, ti duhet të jesh aq e fortë sa ta çosh deri në fund dhe mos të tundohesh para të gjithë pengesave që të dalin në rrugë. Absolutisht, shumë e vërtet. Për sa i përket në forma ulonën, përfshin ushtrime edhe dietë, edhe ushqime. Po, edhe regjim ushqimor, sepse ushtrimet nuk kanë asnjë vlerë, por nuk shoqëruan nga ushqimi. Nëse ushqimi punon i parë. Për sa i përket genit, le të themi shumë njerëz që ndoshta nuk kanë atë formën më të mirë trupore, shpesh herë ja vën fajton, jo, nuk e kam gjenetikën e mirë. Është kjo e vërtet apo me punë të gjithë mund të arrim që të kemi një trup të mirë dhe të shëndetshëm? Po, kjo pyetje, faleminderit që e bëre. Sepse është vërtet që genetika luan një rol shumë të rëndësishëm tek individi. Njësoj si që ti e ke ngjyrën e syve kafe, unë e kam kafe, dikush tjetër e ka një jeshile, pra baza është genetika. Gene që ty të janë transmituar, si në pamje fizike, si në sjellje dhe në shumë gjëra. Megjithatë, nëse ngjyrën e syve nuk kemi çfarë të bëjmë, nuk e ndryshojmë dot përgjithmonë, vetëm mund vendosim lente dhe e ndryshojmë përkohësisht. Sa i përket trupit, patjetër që mund të luftojmë, në thonjë, me genetikën dhe ta përmirësojmë. Mund të mos bësh ndryshime 100%, por nëse ti ke një konstrukt që je me, po them, vithe të rëna, me vithe të sheshta, nëse ti ushtrohesh sistematikisht, nëse ti ushqehesh në mënyrën e duhur, që shkon në përshtatje me këtë me ushtrimet që bën, patjetër që ti do kesh mundësinë që të bësh një trup të bukur me vite të ngritura dhe kur shikosh veten do të thuash, "Wow, un kam qenë kjo." Kështu që patjetër që genetika është një justifikim, ndikon, nëse dy persona që kanë të njëjtën peshë, të njëjtën gjatësi, por kanë genetikë të ndryshme, ndjekin të njëjtin regjim ushqimor, patjetër që ato asnjëherë nuk do kenë njëjtin rezultat, sepse genetika do jetë faktor që do ndikojë. Te dikush që ka metabolizmin pak më të shpejt, do psohet më shpejt, dikush që ka më të ngadalë do ketë më shumë vështirësi, po kjo nuk do të thënë që ne duhet të dorëzohemi genetikën, duhet të dorëzohemi. Kam bërë një video pikërisht dje në Instagram lidhje me këtë, që shpesh njerëzit përdorin justifikime, përdorin rrethanat, përdorin situatat e caktuara si justifikim për t'u dorëzuar e për thënë që po unë nuk e dal dot se kshu ndodhi tani, se m'pengoj kjo gjë, m'pengoj ky person. Jo, jemi ne vetë që kemi kontroll mbi veten tonë dhe patjetër që kemi kontroll mbi genetikën tonë kur bëjmë zgjedhjet e duhura që janë ato që janë në favorin tonë. Atëherë me pak fjalë është le të themi një lajm pozitiv që secili nga ne mos i marr këto justifikime dhe të punoj fort dhe mos i harri. Unë piu, ka njerëz që thonë, "Unë pi ujë edhe mbëhet shëndet." Jo, nuk të bëhet ujë shëndet. Uji është i vetmi produkt që ka, i vetmi ushqim që ka zero kalori. Kështu nuk ka sesi, nuk bën vakishë ujë të bëhet shëndet. Dhe para disa ditësh po bëja një debat me dikë që më thoshte, "Po jo, tani ti, unë e di që ka zero kalori, po unë ku pi ujë mua mbëhet shëndet." E kam dëgjuar edhe unë shumë herë këtë në fakt, vaj më bëj. Mua më shëndosh dhe ujë, unë. Jo, nuk të shëndosh ujë, të shëndosh ajo pjata me makarona me pana që ti ha dhe që nuk e kontrollon veten. Për sa i përket disiplinës, sepse normalisht të kesh
këtë regjim ushqimor, qoftë nga ana e ushqimit, qoftë nga ana e ushtrimit, normalisht duhet disiplinë. Le të themi disiplina është një nga format më të larta ose një nga gjërat më të vështira që shumë njerëz nuk e kanë. Dhe për do doja të dija nga ju se unë personalisht mendoj që jeni një person shumë i disiplinuar, le të themi ca sekrete ose ndihmojnë librat e motivimit në lidhje me disiplinën. Ju si keni arritur e keni pasur në të lindur apo çdo njeri ka pastaj. Algo mos lodhemi domethënë. Jo, jo, fillimisht. Pra, un kam motrën time, po marr një shembull personal që ta bëj sa më konkret. Unë motrën time është shumë të ndryshme. Që u kemi qenë në shkollë, un kam qenë gjithmonë domethënë ai personi me shumë vullnet, me shumë disiplinë, rria gjithnatën mbi libra që të mësoja. Unë e konsideroja veten, sëmos për pjesën e shkencave natyrore, nuk kam pas në idhunti, nuk kam pas në zgjuarsi, urrej shifrat, matematikën, tani që jam futur biznesit e më bëbë. Urdesh, çmudesh u rikthyen shifrat. Motra ime ka qenë e kundërta, shumë e zgjuar, i kap të gjërat direkt që në klasë, kur vinte në shtëpi, nuk prekte libër me dorë, se me vetën unë i di gjërat, i kam mësuar që në shkollë. Pra, unë disiplinën e kam pasur gjithmonë. Okay. Duke e pasur si faleminderit. Jo, një moment, sepse pastaj ti këtë dhuntin që ke, këtë karakteristikën me cilën ti ke lindur, ke të trashëguar, genet kanë bërë punën e tyre, mundet ta zbehësh ose ta nxisësh dhe ta forcosh. Që këtu është pastaj ajo diferenca që njerëzit duhet të vënë qëllim vetes që si pikat e forta që kanë t'i theksojnë dhe më shumë, ashtu dhe pikat e dobta që e ndjenjë që i kanë të punojnë akuma më shumë që t'i kthejnë në pikat forta. Pra disiplinën e kam pasur, por rrugës fare mirë mund të më kishte humbur, si që njohë shumë njerëz që i kanë ndodhur kjo gjë. Unë zgjodha duke parë që ishte disiplina një faktor që të ndikon pozitivisht në jetë, në çfarëdo lloj gjëje, në shkollë, në punë, në kujdesin ndaj shëndetit, thash, ok, këtë gjë që e kam pikën time të fortë, le ta forcoj akoma më shumë edhe ta kem asetin tim deri në fund jetës. Absolutisht, në momentin që ju ose çdo njëri nga ne bën disiplinën e lifestyle, është, le të themi, vazhdon, ka një tendencë për të vazhduar apo një moment i thjesht mund ta lësh, duke qenë se ti e ndjen veten më mirë me disiplinë. Në momentin që disiplinë në është le të themi për 5 muaj. Çka, unë nuk jam robot, unë edhe të gjithë njerëzit. Në këtë rast do ishte që ti je gjithmonë disiplinuar korrekte, ka momente shumë që mua m'vjen natë me veten time sepse heq dorë nga gjërat, më kap një ndjesi për tacie, ja na shkaloj dhe them Alona, ku është disiplina jote? Hekur, kështu që është shumë normale, jemi njerëz të gjallë dhe kemi momentet tona të lodhjes, debulesës, momentet tona të vështira, momentet tona kur thjesht nuk dua, nuk mund të jem e disiplinuar sepse ashtu ndihem për momentin, kështu që ka ulje ngritje, pa tjetër. Por e rëndësishme është si për çdo gjë që kur ti bën një rezume, të shikosh që kur vendos në peshore, gjithmonë disiplina tjetë ajo që është ka përqindjen më të madhe në po udhëheq në sjelljen që ti bën. Për sa i përket le të kthehemi pak lidhimit tek temat sociale për të cilat ju jeni shumë aktive. Shpesh ju ngrini zërin për temat sociale, thoni mendimin tuaj, bëni video të ndryshme, reels, motivoni, si e presin le të themi audienca këtë gjë. Shpesh herë ndoshta keni edhe komente negative. Nuk do mungojnë asnjëherë. Çfarë do bënim ne, do ishte jo kaq intensive dhe e bukur pa ato komente negative. Unë i drejtohem audiencës që e di që ka nevojë për mua, audiencës që më pëlqen, më ndjek sepse do të dëgjoj këto gjëra dhe çoj këto gjëra prej meje. Edhe këtë duhet kuptojnë njerëzit. Unë nuk i drejtohem atij audiencës që nuk më duron apo më ka inat apo nuk i pëlqen, sepse nuk ka logjik. Po. Kështu që nëse unë ty nuk të pëlqej, unë nuk mund të bëj dot asgjë për këtë, sepse nuk jam aty as për të mbushur mendjen, as për të bindur që të më pëlqesh. Nëse nuk të pëlqej, largohu. Edhe un kam njerëzit në rrjetet sociale që nuk më pëlqejnë, që më japin një energji negative, që nuk më përshtatet mendësia, stili jetesës me ta dhe çfarë bëj, i anashkaloj. Ka raste që i shoh, po ka raste që i shoh. Të gjithëve ne na ndodh që të shohim personazhe që i kemi inat. Futem aty kod dhe ngec në Instagramin e dikujt që mua s'm pëlqen, edhe rri e shoh edhe por nuk do merja kur guximin ti komentoja diçka, sepse s'ka pse. Unë nuk e pëlqej, ka 15, 20, 1 milion të tjerë që e kanë qef. Ashtu. Kështu që ne i drejtohemi audiencës që ne na ndjek sepse na pëlqen dhe gjen diçka tek profili ynë. Nuk i drejtohemi asaj audiencës që nuk na duron. Kush nuk na duron dot? Dhe mbar, mirë pafshim. Sidomos kur le të themi ngren zërin për një çështje sociale që mund t'i prek ato personalisht edhe të shkruajnë dhe të akuzojnë sepse kanë një tendencë që nuk duhet të ekzistojë në fakt të prekin në gjëra personale dhe e kapin me ty. Ti flet në lidhje me një temë tjetër dhe thon, "A Olona ti?" Po, deri këtë pjesë. Nuk e shojnë. Shikoj, diskutohet shpesh edhe realisht mua më vjen jashtëzakonisht shumë i nat dhe nervozohem, se mua më nervozon ignoranca te masë. Jashtëzakonisht shumë. Dhe kur shikon që kësaj ignorance i është dhënë kaq shumë zë, aty pastaj është aty
E kuptoj që ndonjëherë dhe unë dal nga vetja, sepse dua thjesht të hesh, por nuk mund të heshtesh përballë ignorancës. Ti nuk mund të heshtesh përballë njeriu që nuk di të shkruaj, nuk di ABC-n e të shkruarit dhe merr përsipër një përgjegjësi shumë madhe që të kritikoj, që të ofendoj, po nuk mund ta bëj, nuk mund ta lejoj dot unë këtë gjë, sepse nuk, themi jemi në një botë ku të gjithë janë të lirë. Jo, nuk mund të jetë mendimi kaq i lirë. S'mund të jetë mendimi. Drejta juaj mbaron aty ku fillon e drejta ime. Dhe në fakt e kam vënë edhe në rrjetet sociale shpeshherë komentoni njerëzve, domethënë ja kthini, nuk është sepse ka shumë persona që vendosin të ignorojnë edhe kaq, dhe shpeshherë juve thjesht i ktheni dhe është mirë sepse ndoshta ato në një moment duhet ta kuptojnë që nuk është roli i tyre, nuk i përket atyre të japin një mendim të tillë. Shumë vërtet. Do ishte shumë e thjeshtë që realisht i ignoroja, po ti bëje një blok se që bën pjesa më e madhe. Por jo, sepse unë edhe këtë kthimin e përgjigjes shpeshherë quaj si një mision në thonjza, të gjithë asaj që për të dhënë një mësim. Dua të bëj në rrjetet sociale, dhe që nuk është thjesht të tregoj që unë po pushoj apo unë po ha shëndetshëm apo unë kam këtë mundësi më shumë se sa ty. Jo, është një, realisht një mision shumë më i madh. Në fund ditës këtu jetojmë të gjithë dhe njerëzit këtë nuk kuptojnë. Unë vërtet jam personazh publik, po unë pik kafe në të njëjtin vend me atë ignorantën dhe mund ta përdor fjalën që bën ato komentet e shëmtuara në rrjetet sociale, pra mua nuk më diferencon asgjë nga ajo. Edhe pse jam një personazh publik, edhe pse kam dy universitete më shumë, edhe pse përpiqem gjatë gjithë kohës të përmirësoj veten time, dhe për sa kohë unë jam e detyruar të rrim aty, atëherë unë do bëj luftë deri në fund të jetës time, që të përpiqem të rregulloj pak këty mendsinë, se kështu do jetoj më mirë vetë. E sa mirë në fakt sepse kemi nevojë për njerëz protagonistë në një vend që është në zhvillim, siç është Shqipëria, nuk kemi nevojë për njerëz që thjesht ignorojnë pjesën tjetër, por kemi nevojë për njerëz protagonistë ta ngrenë zërin, t'ia kthejnë, të ndërgjegjësohen. Pse jo, do më thënë të japim një loj mesajë dhe njerëzve që komentojnë, sepse ti mund të jeshtë ditë të keqe dhe nuk e asë një detyrim që të gjosh të komente. Jo, dhe më kanë ndodhur shpesh me vajza që kanë bërë një koment negativ, kanë ofenduar, dhe ja kam kthyer dhe më mbrapa më kanë shkruar dhe më kanë thënë që okay, më bëret reflektoj ose misioni u krye. Po, ose më pas më komentojnë pozitivisht dhe i kam thënë që po ç'ne se ti deri dje, po se tani të shoh me një sy tjetër, pra ka dhe kështu rastesh dhe për sa kohë funksionon. Se jo. Le të vazhdojmë, edhe pse më duket si luftë me mullin të erës, le të vazhdojmë të përpiqemi ta bëjmë këtë vend sado pak më të mirë për të jetuar për ne dhe sidomos kur ke fëmijë pastaj do mendosh për ashtu. Mien. Që po rritet në këtë vend. Absolutisht. Për sa i përket televizionit, për një kohë le të themi ju nuk u morët intensivisht, dhe tani jeni rikthyer, u rikthyer sezonin që shkuat. Si shkoi çdo gjë dhe a do kemi projekte të reja, nëse zbuloni dot? Po patjetër. Ishte fiks një vit që unë stopuam thumbin, edhe mbi gjitha rreth para për shkak të pandemisë dhe gjithë situata që u krijua nuk më motivoi më që të rikthehesha, plus se kisha një isha duke marrë me në forma ulonë që sapo nisi edhe gjithë vëmendja ime ishte e fokusuar aty. Unë ndjeva pak e lodhur nga televizioni për shumë vite të njëjtën gjë. Dhe ishe mudesh, ishe i nevojshëm a një vjeçari pushim. Më pas, kur më dha mundësia për të rikthyer me natën me Aulonën, një propozim që më bë nga MC në televizion, unë ndjeva realisht me njëherë shumë mirë rehat me frymën e televizionit. E di që këto mund të jenë gjëra, sepse ti kur punon në televizion, këto fjalë do të thuash, por kam kuptuar që është shumë mirë të japësh kontributin tënd në një vend ku të vlerësohet dhe e di që ti po shkon atje sepse të duan ty si Aulona me 15 vitet e karrierës tënde në media, duke nisur nga media e shkruar, media online, radio, pra e ke bërë eksperiencën tënde dhe realisht shkon me një bagazh për t'i dhënë këtë televizioni, se në ato televizione ku ty edhe mbas 30 vitesh eksperiencë thon ti ta kesh përnder që je këtu te ne. Kjo është një mundësi shumë e gabuar. Ktu njerëzit bashkëpunojnë. Pra nëse ti je në një televizion, je falendërues se të kanë dhënë mundësinë dhe duhet të jesh falendërues sepse i ke zgjedhur që aftësitë tua ti shpërfaqesh në këtë televizion. Dhe jo të shihet gjatë gjithë kohës si një marrëdhënie që ti ta kesh për nder, ti të ndihesh e lumtur sikur je nuk di domethënë pa asnjë lloj personaliteti. Vetëm sepse ti po punon në këtë një apo dy apo tre televizione sa janë këtu të mëdhaja dhe duhet të kesh fatin që po punon aty. Jo, erdhi një pikë, domethënë kur ke shumë vite punë dhe ke krijuar ato gjërat e tua që nuk i bësh dot tapet asnjë njeriu që nuk të vlerëson realisht për atë që ti je. Po.
E vërtet në fakt përsa i përket dhe personave të rinj ose në këtë rast unë ose dikush tjetër që është në këtë rrugë dhe don të filloj, le të themi që ishte një lloj këshille që të zgjedhim diçka që ndoshta na vlerësojnë dhe ndihemi mirë dhe kemi atë feedbackun në të njëjtën kohë, jo të konsumohemi në atë pikë sepse normalisht janë është jeta jonë, është puna e përditshme dhe puna është shumë e rëndësishme. Shikoj, për të rinjt ndryshon pak situata, sepse kur ti je i ri, unë them gjithmonë këtë gjë, duhet të jesh i hapur ndaj çdo mundësie. Këtu më vjen keq për herë, edhe është e vërtet një gjë që ka thënë ai i madhi, që punë ka, po s'ka profesionist. Domethënë, është realisht unë e përdor gjithmonë këtë, sepse e shoh tani që kam ngritur si përmarrjet e mia që unë vuaj për staf. Këtu të rinë gjëja parë që të bëjnë është sa e ke rrogë, sa është rroga, sa do paguam. Pa asnjë lloj eksperiencë. Jo, ti çdo punë sidomos kur je i ri duhet ta shohësh si një eksperiencë. Kjo nuk do të thonë që duhet punohet pa rrogë, kjo është tjetër gjë. Por jepi vetes mundësinë të fitosh eksperiencën që pastaj kur të vish sa mua ta kesh luksin që të zgjedhësh ku do shkosh, edhe aty ku të japin rrogën më të mirë. Kam punuar shumë për shumë kohë pa u paguar dhe e kam thënë edhe herë të tjera, thumbin e fillimisht e kemi bër po gati një vit pa marrë asgjë në këmbim. Por prej aty thumbi që ne bëm në YouTube dhe që nuk merrnim asnjë lek dhe që çoheshim natën për të bërë xhirime dhe që kishim momente kur donim ta dilnim thotoshin nuk po shpërblehemi, prej aty thumbi unë edhe Fatma jemi këtu ku jemi sot. Kështu që të rinjt duhet të shfrytëzojnë mundësinë, duhet të duan pak më shumë punën, nuk duhet të kënaqen me një punë. Unë kam që ditën e parë që kam nisur si gazetare tek Gazeta Paloma dhe deri më sot që nuk kam bërë asnjëherë të vetme në 15 vite vetëm një punë. Gjithmonë kam bërë 2, 3, 4 punë sepse kam kërkuar, sepse kështu jam ndjerë mbushur dhe sepse kështu kam dashur të realizohem. Jo vetëm nga ana monetare, që patjetër të vjen shpërblimi, por edhe intelektualisht, edhe shpirtërisht, pra puna për mua është jetë. Dhe me këtë mundësi duhet ta shohin të gjithë. Kjo nuk do të thënë që nuk duhem bërë qefet, patjetër që çdo mosh ka prioritetet e veta. Kur je i ri, prioriteti është edhe të kënaqesh, targetohesh, bësh qef, mos ta vrasësh shumë mendjen, por pa ishur dorë në asnjë moment nga puna dhe pa qenë ky riu dembel që pret të marrë një diplomë dhe fut 1 milion miq që të fillojë një punë në shtet apo në administratë sepse do të rrihet rehat. Po deshe të rrihesh rehat, do mbetesh gjithë jetën një në punë si thjesht, që do bësh gamë, do shash gjithë njerëzit dhe do të vinë natë sepse ajo vajzë apo ideali është realizuar më shumë. Ndërkohë që isha ti vetë, doje këtë rehat lëkun, doje të bëheshe një çik shef edhe të kishe pak statusin, se le të themi që vuajn pak për vizën e statusit. Me pak fjalë, ju jeni e mendimit që Shqipëria, nuk jeni të ato njerëzit që thonë Shqipëria nuk bëhet, Shqipëria bëhet, nëse ti do mund të bësh dy punë, tre punë. Vajzat e djem të rinj, të jashtëzakonshëm me një mendësi shumë europiane që në moshë të vogël përpiqen shumë, lexojnë shumë, studiojnë shumë, edhe ndërmarrin edhe rrezik duke investuar për të ngritur një biznes të tyre, për të bërë diçka të re, diçka inovatore. Pra, këtë sezon të natëm Aulonën, ja po e zbuloj pak, domethënë kam një dëshirë që pjesë të emisionit të kem edhe një moment të tillë ku pikërisht promovohen këto të rinj, sëmos vajzat edhe gratë e biznesit, që kanë bërë shumë edhe vazhdojnë të bëjnë shumë në këtë vend, janë shembulli më i mirë që Shqipëria pa tjetër që mund të bëhet edhe e kemi ne në dorë me 1 milion vështirësit që ka, pa fund vështirësi, po kush ka dashur është bërë edhe është bërë mirë madje. Dhe vazhdon dhe punon. Për sa i përket normalisht unë jam shumë dakord sepse në asnjë vend të botës dhe po të shkosh, nuk e di, në Europë, në Gjermani, ku do njerëzit punojnë dhe punojnë shumë, punojnë dy punë ose rrinë ditën në punë dhe ne e kemi pak të pjesën e ankesës ose dembelizmit. Që në gjimnaz, që në universitet, po, domethënë sepse aty nuk të mban mami dhe babi. Edhe sa mirë që bëjnë. Sepse është kultura e punës. Kultura e punës është baza, nëse ti e përtac, do jesh përtac në çdo gjë. Do jesh përtac në punë, do jesh përtac në mbajtjen mirë të një marrëdhënie, do jesh përtac në patjen e një familje të shëndosh, të shëndetshme. Kështu që baza e një jete të lumtur, e një jete të mirë, për mendimin tim është kultura e punës. Kultura e punës. Absolutisht. Më thënë, nuk, sepse ne është dhe kjo mundësia që jo po nuk ka që të duhem parat, jo po shumë parat të prishin, jo, absolutisht jo. Paraja është domosdoshme në jetë. Paraja është çelësi për të bërë një jetë të mirë.
Pastaj, nuk kemi fare diskutimit shumë para, sepse dhe koncepti i është relativ, je i pasur, je i varfër, por para për të bërë një jetë shëndetshme, plotësuar vetes dhe familjes tënde, nevojat që janë nevoja për të bërë një jetë të qetë, për mos ta vrar mendjen, mos presësh në fund të muajit që do të marr atë rrogën apo nuk do të marr atë rrogën. Ndërkohë që nëse ke 2-3 punë, okay, do të mbonohet rroga, se gjithë kanë punuar rroga dhe ka para se që kemi punuar, s'na është dhënë rroga kurrë. Do të thënë këtë kanë dhe për trince, e di që vuhet kjo pjesë, sepse dhe sistemi këtu është këtu i vase politika që të bën që të duash të ikësh nga ky vendi, megjithatë, po nuk patë këtë mundësinë ankesës. Nuk bëhet, nuk ka mundësi, po nuk e patë këtë, e sigurt që do hecë shumë njët. Okay. Shumë faleminderit për këtë këshilla le të themi se është një bisedë që secili mund të marrë diçka dhe mund ta vërë në jetë si diçka të nevojshme. Dhe për sa i përket asaj që ju po thonit në lidhje me mendësinë, më erdhi diçka në mendje, mm-hmm. Një mikesha ime e cila le të themi jo e pasur, por në gjendje shumë të mirë ekonomike, po bënte një bisedë me një person që nuk ishte dhe ajo i thoshte që nuk dua të jem e pasur, nuk dua të jem e pasur. Dhe për çfarë që i tha, më fal, ke qenë ndonjëherë e pasur? Jo. Atëherë, domethënë ti duhet të ikesh qenë e pasur edhe e varfër dhe të zgjedhësh se si do të jesh, nuk është çështja vetëm te pasuria, se këto e marrin vetëm në anë, le të themi, vlerë monetare. Është edhe ambicie, ti çdo arritje që ke për te pjesës monetare, ndihesh i realizuar vetë si person. Edhe ke diçka që t'i japësh edhe shoqërisë, kështu që të gjitha këto mendesi jo nuk dua, jo nuk kam, jo nuk bëj, le të themi që duhet ti heqim. Sa mirë do ishte sikur ka qenë një ti nuk e di, ke arritur se je shumë e vogël se un, por ka qenë një poezi, ne kemi pas në shkollë, s'dua, s'mund, s'di. Tre fjalët që kjo vajza i përdorte gjithmonë dhe nuk për çka kemi në lidhje me këtë pjesën që përtonte, jo s'dua ta bëj, jo s'mund ta bëj. Në shkrinë atë pjesën letrare thoshe që nuk duhet të përdorni këto fjalë. Dhe realisht ishte një mënyrë shumë e mua më ka ngelur mendje që e vogël, që fjalët s'dua, s'mund, s'di, nuk duhet përdoren. S'duhet. Pse? S'mund, pa tjetër që mundesh, pa tjetër. Normalisht që ti nuk do bësh do gjë, po s'mund ta thuash pa e provuar. Po, pikërisht. Që s'dua, s'mund, s'di, ishin nga fjalori. Bani shënime. Përse përket sezonit, juve e tha që do të keni një sezon po, të ri. Po, në fillim të tetorit. Normalisht, tani jeni dhe një grua në biznes, përsa i përket në forma olonën, edhe emisionin, edhe gjithashtu dhe jeta familjare. E përbaloni, du në keni një skedule temi ditore, se si do jetë, ka momente që lodhen i shpesh, ose si është gjithë kjo, sepse normalisht televizion, biznes, familje, ushtrime, duket nga njerë pa mundur. Nuk ka asgjë të pamundur. Nuk ka asgjë të pamundur. Asgjë. Nëse ti i vendos vetes qëllim për të bërë jetën siç ti do, e arrin patjetër. Kryqëzimi asgjë të pamundur nuk ka, po asgjë të lehtë në të njëjtën kohë nuk ka. Gjëra që bëhen të mundura duhet derdhësh djers, janë të vështira, ka momente lodhje të tejskajshme, ka momente edhe vuajtje. Ka shumë një miks emocionesh, nuk është vetëm ajo, sepse njerëzit shikojnë vetëm atë përfundimin, po them, ose atë gjën që ti do të transmetosh, por nuk e din gjithë lodhën nga mbrapa. Tani në lidhje me biznesin po e provoj dhe vetëm, po e kuptoj që të kesh gjërat e tua është me të vërtetë një stër mundim, aq më shumë tani se është nga fillimi pa një eksperiencë përpara. Kryqë lodhi ka gjatë gjithë kohës, por është ajo disiplina që ne e përmendëm pak më parë që mua më ka ndihmuar deri tani. Para gjithash është dashuria që un kam për jetën. Nëse ti e do shumë jetën që bën, gjërat që ti bën. Patjetër që do gjesh mënyrën se si të shkosh drejt tyre, do të shkosh mënyrën se si të shkosh drejt qëllimeve që ke vënë. Unë dhe kur çoj mëngjes, dhe kur kam një ditë që është shumë e ngarkuar, shumë e lodhshme, kur kam një natë pa gjumë, sepse ama mund të ketë qenë pa qejf, sepse mund të ketë pas, mund të më dashur punoj gjatë gjithë natës, nuk shkon them. Po po po. Çojm dhe jam mirënjohëse, them gjithmonë faleminderit Zot dhe për një mundësi dhe për një ditë tjetër. Pra mua po më jepet mundësia më e madhe, jam shëndosh, jam mirë, kam një ditë të tërë përpara për ta shfrytzuar. Hajde ta shfrytzoj. Vështirësi do ketë gjithmonë. Edhe ai njeriu më i lumtur në dukje, edhe ai njeriu më i pasur ka pafund vështirësi, sepse di që gjithmonë e lidhim me pjesën e pasurisë, me pjesën e lekëve. Ai biznesmeni, ajo aktoria më e famshme ka pafund vështirësi. Ndoshta edhe më shumë se sa një person normal, ndoshta si përballon dot. Shumë e vërtet. Loj... Shumë e vërtet. Presioni. Por nëse ti do di se si ti përballosh dhe do kesh një qasje pozitive ndaj jetës dhe ndaj gjërave që të ndodhin,
Atëherë sigurisht rezultati përfundimtar gjithmonë do jetë pozitiv. Nuk kjo është filozofia që un kam vite që përpara se dilë tani kanë dalë modë, sa miqë kanë dalë modë këto qaset pozitive, energjia pozitive, sepse njerëzit kanë vërtet nevojë. Un gjithmonë kam qenë një njeri shumë pozitiv, edhe ndonjëherë janë tallur, jo në kuptimin e keq, po ose ti gjithmonë i shikon gjëra pozitivisht, por ose njerëzit nuk janë gjithmonë kaq të mirë, por ose rrethanat nuk janë gjithmonë atë pozitive në favorin tënd dhe nuk të ndihmojnë, por mua deri tani më ka rezultuar që sa më me pozitivitet i shohësh gjërat, aq më shumë të kthehen mbrapsht në mënyrë pozitive. Në fakt, edhe në pjesën e postimeve që u bënin në Instagram, shpesh herë bëni dhe le të themi statuset të natyrës, ok, dhe un lodhem dhe un kam lodhje dhe po të shohësh feedback-un e njerëzve, marrin një lloj shpresë dhe thon, ok, jo vetëm un lodhem dhe është shumë e nevojshme dhe në fakt un do e sugjeroja shumë persona publik, si ju edhe le të themi që kanë një lloj influence, të dalin dhe ndoshta shpeshherë ta thon dhe atë pjesën, sepse është dëshpëruese për pjesën që punon, që ne çovim vetëm pushime të bukura ose çanta Chanel ose jetë të shtrenjtë, dhe në momentin që del edhe jeni ndër pak të personazh që e bëni, sinqerisht me aq sa kam parun që thonë, "Ok, edhe un lodhem dhe pata sot një ditë jo të mirë ose qava." Dhe është fantastike se është kaq reale që nuk e thot njerëzit, po ta thonin më shumë, edhe pjesa tjetër që ndoshta ka ato probleme ose nuk e ka jetën në ndërtimin e nivelit më të mirë, merr atë shpresën dhe kam parë komentet janë shumë feedback-u. Që ti the, nuk do të shtoj asgjë, u mendoj që ne të gjithë si personazhe publik kemi një lloj detyrimi ndaj audiencës tonë që të jemi sa më real. 100% real nuk është askush, ndonjë nuk je 100% real as me veten tënde, as me njerëzit që të rrethojnë, sepse një ditë çohesh ndryshe, një ditë çohesh ndryshe, por ke përgjegjësi përballë audiencës që të tregosh edhe anën tjetër të medaljes. Jo të gjithë e bëjnë për fat keq. Ka dhe nga ta që e bëjnë do njëherë dhe duket si kur është falca, po të paktën më mirë që e bëjnë, se sa të shesë gjatë gjithë kohës këtë super jetën e sukseshme, sepse nuk është e tillë. Krijon patjetër atë person, patjetër krijon barriere dhe atë personin që është gja. Tashmë. Edhe unë jam gja. Gjithë smund të gja. Tashmë i mërzitur, ka ato problemet e veta që t'ia thellosh akoma më shumë, se bën krahasimin me ty dhe thotë babo, jeta ime që ka një tmerr i vërtetë. Sa më real, aq më mirë. Aq më mirë sepse le të themi gjithë jemi të prekshëm, mos krijojmë ato barrierat o babo, o bubu, sepse gjithë kemi halle problemet varet në nivelin e varet se ti e zgjedh. Alona ishte shumë kënaqësi për mua. Ndjeva shumë mirë, domethënë realisht un u duk që un ndjeva shumë rehat. Shumë kënaqësi për çfarë që të të kemi sërish. Edhe të bëjmë biseda të ndryshme interesante dhe për projekte që ju do keni. Më pëlqeu shumë biseda si u realizua sepse një nga sikletet që kam më shumë kur dalim për intervista që themi ato 2-3 gjërat standarde, pse kjo ishte komplet një intervistë tjetër, kështu që shumë faleminderit. shumë faleminderit, ndoshta edhe për faktin që unë jam shpreha dhe personalisht Aulonës është një nga personazhet e mi të preferuar dhe dua ta them kështu publikisht, pse mos ta the. Edhe ju përshëndes të gjithëve, jemi pas siklës sërish së bashku me horoskopin. Aktualitet, politik, ekonomi, analiza, java në dritare, nga Lorena Fjolla. We'll be right back.
Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Aktualitet. Politik. Ekonomi. Analiza. Java në dritare nga Lorena Fjolla. Që a konfirmova dhe më përpara, ne do të kemi një bisedë në lidhje me horoskopin. Mendoj që të gjithë ju keni një lidhje me horoskopin personale dhe doni të dini më shumë, sepse horoskopi është edhe në portalin ton dhe është sinqerisht një nga gjërat më të klikuara, sepse njerëzit kanë interes për të ditur. Unë në lidhje Skype kam Hyzen Dautin. Nuk e di nëse e kemi. Okay. Përshëndetje, si jeni? Përshëndetje, si je? Kënaqësi që u kam. Kënaqësi gjithashtu. Okay, ne do të kemi një bisedë të dytë për sa i përket horoskopit. Të gjithë tashmë e dinë që ju merrni me shkencën astrologjike, keni parashikime dhe çdo gjë. A mund të themi që ky vit është viti ujorit? Mund ta themi, e kemi thënë dhe domethënë madje po i hikën se për çfarë ishte dhe mori potencialin më të madh në periudhën e shkurtit Marsit, sepse të gjithë planetët thuajse u bashkuan në ujor, diku ka 5 planete, mos më shumë.
asta nuk më kujtojnë mirë, sepse të mesh për planetet çdo muaj, do më thënë. Është është matematik. Po, sepse unë jam ujori, normalisht edhe autore e programit dhe kemi shumë interes. Do më thënë kemi dhe 3 muaj ko, që tjetë viti jonë. A ka diçka specifike për ujorin që thua që pritet të ndodhë të 3 muaj? Pa tjetër, nuk është vetëm një vit që i mbetet viti juaj dhe pastaj ikën dhe ju mbesni pastaj në rrugë, do me thënë, sonjza. Është një vit ku nisin nismat më të reja, gjërat më vendimtare që ndikojnë thuaj se në 12 vite të ardhshme, por viti tjetër, i cili Jupiteri nga ujori ka dhënë peshë, jep po ashtu favorizim ujori, sidomos në gjërat e finanën financiare, dhe gjithashtu i gjeni gjërat më shtruar, sepse në vitin tuaj, do më thënë, keni shumë më të stresuar, keni marrë për si për hapa, rreziqe, dhe nuk i keni konkretizuar gjërat 100%. Dhe normalisht në vitin tjetër, ju do i gjeni gjërat më shtruar, do keni më komoditet, shumë gjëra thuaj se i keni ndërtuar. Është pikërisht kështu, unë besoj astrologjinë si shkencë, por ka shumë njerëz që janë skeptik dhe ndoshta kanë ato pikpyetjet e tyre, dhe unë mund ta konfirmoj që kjo deri tani të paktën është pikërisht kështu. Ne do të hyjmë tani në shenjën e peshorës, se do doja dija diçka për peshorën, si çfarë muaji e pret. Është sezoni fyre, zakonisht ku çdo shenjë që ka sezoni merr atë vëmendje maksimale, është në gjendjen më shajnë të mundshme, më shkëlqyese, sepse vetë planeti diellit ndodhet në shenjën e fyre. Por gjithashtu mbi ngarkon nga vëmendja tepër, edhe çdo lloj projekti ose komunikimi që ato kanë qenë pritje e marrin në sezonin e tyre. Dhe ndonjëherë kjo gjë shkakton edhe konfuzion, por shkakton edhe shumë plane të mira afatgjata. Okej, okay. Në fakt edhe çunat tonë të regjisit është shumë të interesuar, duke qenë se janë të dy peshorë dhe kishin interes për ditur diçka më shumë. Për sa i përket ndoshta vitit 2022, do të çoj disi më larg, ka ndonjë shenjë e cila është shpallur si shenja e vitit, siç ishte për 2021-shin ujori apo nuk është thënë akoma? Jo, duhet merret vetëm me mend, sepse normalisht mos ujori vjen peshqit dhe Jupiteri ka lënë peshq, kështu që unë kam thënë dhe viti peshqve. Duke favorizuar edhe shenjat të tjera të ujit, më fal. Është viti i peshqve tani, supozohet. Okej, nuk e dija këtë informacion në fakt, është lajm. Në janar, do kaloj Jupiteri në peshq, edhe aty do jetë më konkrete, pastaj energjia do konkretizohet më shumë në periudhën e shkurtit të Marsit, duke qenë se vjen në sezoni i peshqve, dhe Jupiteri me diellin peshq do e bëjnë të mundur atë ndjenjen që po ky është viti i tyre. Dani, me në shenjën tuaj të horoskopit? Pa tjetër, shenjën time? Po. Unë jam gafor, ja, ku që me zi po presë dhe keshit do më favorizojnë shumë të mjesë të tishtë. Do me të të kërë. Okej, edhe për peshqit lajme të mira. Për sa i përket le themi për shtatshmërisë së shenjave. Isha kurioze sepse njerëzit gjithmonë ose edhe në shoqëri kur jemi në muhabet me njëri tjetrin, ata pyesin, a shkon kjo shenjë me këtë shenjë ose edhe në lidhje me partnerët e tyre. Juve keni le themi ato kombinimet, kush janë kombinimet më të forta të shenjave ose çiftet ideale? Po, pa tjetër, duhet marrë parasysh edhe lloj kombinimit, sepse ka shenja që shkojnë shumë për një lidhje familjare, po ka shumë shenja që shkojnë për një lidhje aventuriere, apo shkurtër, ose ato shpirtët binjak të rinis, do me thënë, varet. Një shenjë normalisht nuk shkon vetëm me një, shkon me shumë shenja tjera. Nëse do doje, mund t'i listoja disa shenja, ose mund t'i pyesë vetë se i që je ujor, për shembull. Dhe nisësh nga vetja, besoj. Le të themi po, dua të di një informacion kështu ekstra. Për marrëdhëniet e gjata. Për marrëdhëniet e gjata. Peshorja. Okej. Okay. Luani. Okej. Okay. Dhe çuditërisht, edhe pse janë shenja njëra pas tjetrës, shumë ujor janë martuar edhe me pesh, që do të thotë për një jetë stabile, afatgjatë, harmonike, një martesë me ujorin dhe peshqit do ishte. Wow, jo keq, dhe ishte mirë. Në fakt, mendoj që për shtatin, sepse shpirti aventurier i ujorit, ndoshta do ndonjë diçka më qetësuese, më të ngadalë, siç janë edhe peshqit që gjërat ndoshta i mendoj dhe nuk janë aq impulsiv ose aventurier.
Një person që do thot me intuit, shiko, mos shko të kjo, shko të kjo gjëja tjetër, se unë e ndjej që do jetë i mirë, këtë bëjmë të kjo. Okej, unë në fakt kam asezuar në një studim, diçka që akrep dhe akrep është kombinimi më i fort. Është e vërtet kjo gjë si pas jush? Kombinimi më dinamik, por që unë nuk do e shikoja afat gjatë. Nuk do e favorizoja, okej. Gjëja të për të forta, zakonisht nuk gjasin shumë, janë goditse, por janë aty për aty. Kristian, për gjithë njerëzit që ndoshta janë pak skeptik në lidhje me astrologjin dhe ndoshta kanë ato skepticizmat e tyre, nuk e besojnë ajsaç duhet ose mendojnë që janë gënjeshtra. Juve çfarë do thoni diçka në lidhje me astrologjin, ku bazohet le të themi, dhe sepse në fund të fundit është shkencë dhe unë personalisht e besoj, por ka njerëz që janë skeptik dhe mendojnë që të gjitha shumë karakteristikat tona përshtaten dhe vinë në anë të shenjës së kemi, ndoshta edhe të ashendentit. Unë mendoj që si fillim njerëzit mendojnë kur dëgjojnë një shkencë tjetër, një fe tjetër, diçka tjetër që del pak jashtë kornizave të besimit tyre personal, ato e konsiderojnë si një mashtrim ose si një gënjeshtër. Dhe ajo që di të them është që një person që realisht beson në Zot dhe në univers, e din që ka shumë truqe le të themi, që Zoti na e ka lënë për të kuptuar shumë gjëra. Ndikon tek ne astrologjia, ndikon numerologjia, ndikon gjenetika, ndikon shumë gjëra, ne jemi një kompleksitet gjërash. Dhe ajo që na mbetet është të gjejmë disa gjëra të vogla tek këto shkenca për të kuptuar se ku mund të guidohemi, çfarë talente kemi ose ku do jemi më të favorizuar, të shohim artën tonë astrologjike. Kështu që mendoj që një besimtar i vërtet do i besonte të gjitha shkencave të njohjes karakterit njerëzor, gjithashtu mund t'i besojë edhe një feje personale e zgjedhjeve tyre. Okej, shumë faleminderit. Për sa i përket pjesës së ashendentit, a ndikon ashendenti për gjithë ato që nuk e din, mund të edhe të sqaroni se çfarë është ashendenti, shpejt. Edhe për gjithë njerëzit që ndoshta e besojnë dhe kanë atë interesin, a ndikon ashendenti vërtet në karakteristikat tona apo? Patjetër, është drejtimi jonë jetës, ashendenti njihet si shpirti brendshëm, gjithashtu dhe aparenca e jashtme që ne shfaqim tek tjerët. Ashendenti do më thënë quhet nën shenjë, një shenjë dytë, si dhe ne e marrim me kalimin e viteve, pra ne bëhemi më shumë ashendent se sa shenja jonë me kalimin e kohës, nëse ne e tregojmë brëndësinë tonë edhe jashtë. Dhe ndikon shumë, ndikon të pak të më drejtimi që njeri ju me në karrierë, në martesë, në jetë, është shumë ndikuese, bashkë me gjithë hartën astrologjike, pra ashendenti ka efekte ndikuese më të fuqishëm. Dhe shumë herë kur bën parashikime, kushdo që nuk i korrespondon shenja, mund shohë ashendentin. Në fakt, sepse unë e kam vënë tek shumë persona, ndoshta nuk janë e dijeni as të ashendentit si koncept, dhe as të le të themi, karakteristikave që ato thonë, o, nuk e di nga i kam marrë, unë jam peshori, apo le të themi, kam karakteristikat e tjera, dhe shumë e vërtet që ashendenti ndikon dhe mund të gjenë shumë kollaj me një logaritje të thjesht në Google. Përsa i përket, le të themi, këti pasioni tuaj në lidhje me astrologjin, si ka lindur, sa vite ka që e praktikoni? Po, u bërë një 5 vite nga 2017-a, diku ke 4-5 vite, sepse nuk mund t'i them konkretisht, sepse nuk ka qenë një praktike përditshme. E bukur astrologjisë është që ti si fillim e mëson edhe avash-avash, e mëson nëpërmjet portaleve, gjërave online, sa më shumë gjëra interesante gjen, pastaj futesh më thellë dhe kupton se si për llogaritet, si bëhet një parashikim etj. Dhe është një gjë graduale, e cila për personat që e ndjejnë ose e pëlqejnë si deg mund të zhvillohen shumë, sepse e kam vënë tek vetja që kjo gjë është zhvilluar në mënyrë graduale, pas forcime, thjesht duke dëgjuar gjëra interesante, duke lexuar dhe më pas duke studiuar edhe më thellë. Duke studiuar edhe më thellë. Mendon që është diçka që do e bësh për shumë vite, domethënë të jetës tënde që të merresh me astrologjinë, që t'japësh të informacione të tërheq? Mendoj që duke qenë se është një fushë pa fundme, pra ndryshe nga shumë fusha që mund t'jenë fusha shkencore që e kanë një lloj limiti, mendoj që kur ai shkon sa do ketë gjëra të reja për të mësuar në astrologji, kur ai shkon do unë do jemi axhurnuar. Shumë bukur. Do thoja, le të zbulojmë disa gjëra të vogla në lidhje me shenjat. Kush konsiderohet si shenja më aventurierë e horoskopit? Binjakët dhe shigjetari.
Shpinjakët e shigjetari. Okay, kush konsiderohet si shenja më e disiplinuar e horoskopit? E dim tashmë shenjen saturniane, Briqapin. Briqapin. Po pishit nga Saturni. Po shenja më melankolike? Për mua po pishit, për gaforre po pishit. Oh, më fal, po. Okay, do me thënë. E në fakt sa bukur që bëhen këto ndarje, këto përkufizimet për sa i përket karakteristikave, është interesante. Por kurse për Luanin po e them unë është vëmendja, Luani vdesin për vëmendje apo s'është kështu? Po. E tregojnë kotë fundit e kanë shprehur dhe dukshëm, nuk është që dikur Luanët më vdesin, nuk e shprehin. Kurse tani sikur po bëhen shumë eksploziv, po e kërkojnë atë vëmendjen me drama, me zorë, me pak fjalë. Ndoshta edhe nga që kemi qenë në një periudhë pandemie dhe njerëzit nuk e kanë pasur shumë mendje që të merren me Luanë dhe kanë dhirë atë mungesën duan ta kompensojnë. Luani e ka vujt. Në fakt unë e kam ashendent, por nuk po flas më shumë. Ashendenti ka një tipar më të evoluar se ta shenja diellore, kështu që ashendentët Luan janë më të evoluar se ta vetë shenja Luan. Po ashtu është dhe për shenjat e tjera. Këto më të evoluar. Nuk jam aq dinamikë të aq toksik, tash mund të jetë një akrep që e ka shenjë primare. Këtë nuk e dija, sa informacion interesant. Nuk e dija këtë pjesën e evoluimit. Faleminderit, faleminderit që ndave me ne. Ishte në fakt shumë kënaqësi që të kisha, nuk e di nëse ke ndonjë informacion pikant që don të ndash në lidhje me shenjat? Ndonjë gjë që pritet të ndodhi ose? Disi ju them që energjia e vitit 2022, po ndjehet dhe tani, është afër, kështu që shenjat e ujit e kanë ndjerë më shumë, dhe e viti peshqve, dhe shijojnë më shumë, në basë të do stresohen dhe më shumë nga ajo vëmendja tepërt, dhe di them që do jetë gjithsesi një vit më i mirë se si Jupiteri në peshq, do jetë shumë bujar me të 12 shenjat, sepse përfaqëson një shenjë që cilën e urrej Jupiteri vetë. Kështu që fati dhe bujaria dhe humanizmi do jetë larta në 2022. Më vjen mirë që dhe ju jeni peshë dhe ju pret një vit me shumë suksese, sepse unë e besoj dhe kur e beson ti dhe e tërheqet ajo të ndodhë. Zgen. Shumë faleminderit që ishe me ne në këtë lidhje Skype. Shpresojmë që do të kemi në studio ndonjë ditë për të folur dhe më gjatë dhe më specifikisht për gjitha këto. Faleminderit për kohën tuaj. Ju përshëndes. Shumë mersi, faleminderit. Pra miqtë dashur, morëm disa informacione në lidhje me horoskopin. Të gjithë ju mund të bëni komente tuaja si ju a thash tashmë në Facebook ose në YouTube për të gjitha pyetjet që keni për horoskopin. Gjithashtu horoskopin ditore dhe javore gjeni tek dritare.net i cili vjen i përgatitur enkas për ju nga dritarja. Ne do të ritakohemi sërish nesër, unë duke ju uruar në ditë fantastike që të shijoni këtë diellin e bukur dhe nëse keni mundësi të shkoni në Bregdeti sepse është fantastike koha dhe le të themi që jemi në fund të këtyre ditëve duhet të shijojmë. Ritakohemi sërish nesër në të njëjtën orë me mua Pamelën.